Mi presim një duartë roket një syshën. Lisa! Lisa! Qfar entuziasmi në syshën, qfar entuziasmi se... Kam pas javën më të papane, Lisa! Ashtu, ha? Pa, nuk di, nuk di... Ska për të arru kur! Po qa ka ndodhër, më syshën, qa ka ndodhër? Oh, qa ka ndodhër, kam pas orën e mësimit, nuk... Skam tekst! Desa të vdes, ska për të arru! Ashtu, o, hajde, hajde! Nuk di, nuk ka laf që e shpjegon! Po, ha, pra, na trego se po pjellim, ha, qa ka ndodhër? Vijesh në zonësit, atë përgjigje mu në zësh, atë përgjigje mu në zësh! Ashtu, o? Nuk tisha këtë masha me hatër, latar për të latar! Kishim su, kishim su gjithë, ha? O, visa, zhiv, zhiv! Autodidakt! Po, syqyr, më syqa, syqyr, syqyr, syqyr. Po, në qa lënde, në qa lënde, se mua përshëmë në letërsia më shdukur më interesantja, qa lënde? A, visa, a qa letërsia, visa? Letërsin e përdojnë për kaush për para! Ashtu, e? Pa! Po, në geografia, tërë? Pa, qa geografia, visa? Geografi në kapin me dorë, vetëm kur dunë me ditë, ku e ka nojë si koncertin? Po mirë prese, në matematikë nuk e besoj të ashtë, ku në qaj lëndë? Na, nuk pa i gjëndë. Na, histori! Në histori? Pa! Po qaj i është kërë? Ha, bravo, bravo! Bravo, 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 bravo. Po pakën ka qenë një lëndë, d'akord, shqyqyr që ka qenë një lëndë, po qa kapitulli është duke interesant? Kapitulli 3, Big Brother! Ise më shkenjeve, zusha të ashtë. Pa qërdo! Pra ndaj dinin gjitha ata, pra ndaj ishi zhiva ata. O, nuk di, nuk di kusht në grinë të dorën, këtë si t'ja bësha njonit, si t'ja bësha tjetërit, ishte fantastike! A, se kështë përjetuar asë njerë këtë gjë? Asë njerë! Po, pa! Po, si shkoj, si shkoj? Si shkoj, shkoj shumë mirë, aqë mirë shkoj, sa fillun t'u zhgaravit në përbanga, se nuk donin kur Azilia që të mbaron të ore mësimit. Po, pa, ajë shumë një ori kishin, sa zieshin me njën i tjetën, edhe donin mja të regu shoku shoku. Ashtu, o? Pa. Po si a bët pasaj? Ajë di qa bëna unë. Ha. Erdi zisha matematikës. Po? Iko zishi thash, pi kafen, se i maj unë e ne jorë. Shumë? Pa. Shumë i le pa matematikë? Jo, pa. Pa qa i duhet matematika? Ti gjokto, erdi zisha fizikës, se nuk shkulleshin zonësit, a shumë ishin përgatit. I thash zishës fizikës, ikene ti, se i maj unë. Si më, i le dhe pa matematikë dhe pa fizikë. Po që të them, nuk e di, e ti pse, se të hënën kemi një kësho test, provim, kush qift është me vërte, kush qift është me mahi. Po mire, sa zgjati kjo ora e Big Brotherit? Edhe i hek, lutem. Ora e Big Brotherit, sa zgjati? Ora, java, visa! Si java? Java! Si java? Se më shkrushin gjithë kohës në zonësit. Ashtu, ha? Pa, më kanë majtë shumë, në linjë. Nuk bënë fare pushime, kështu, ha? A, fare, fare, fare. Edhe fund javave të shkruat. Një sekund, një sekund, se kam shumë seriosisht. Qa do mësojnë brezat sot? Pa, pa, ashtu është. Kjo është historia vendit tonë, visa! Kjo është, po, pa tjetër. Po mirë, këta prindrit janë të lumtur për këtë gjën? Po, visa, janë në ekstaz! Ashtu, ha? Po, për zotin! Edhe prindrit? U janë rritë mesatare kalomojve! Qa thua? Ata janë të flëtur unë nga gëzimi! Qa thua? I gja, po! Kam pasin zonëse, Antonella, tap topi, 5 breza gjelëse. Qa thun? Antonella, uhë, mojë mirëse, përgjigjet, o, të letaj! Po jo, me këte që po më thua, po më vjen gjitha njëse dhe unë njërë nga e para shkollën. Jo përgjigjë, po të arisin qik mesatarën dhe unë, të ambunë nga mesatarën më të mirëse. A dreqë, a ndjek edhe ti, a? Po të arisin, a ti bërë dhe, ma qikin, ta më hojnë. Mirë, në thuj në i gjapër, ha? Qa të themi? Ha? Unë do dukesha amator fare me informacionin që kam. Ajde drejqë, ajde ze. Një fanë një jakë produksionit ti. Asu, e? Ta tregonu një qoqës e ti unë, edhe ti kam gafil, edhe ti baj provim, surprise! Ha! Po ja, më zysha, e, po seriosisht e ketim. Seriosisht e keqim merin me këto gjëra, po në vënd që ti të promovoni dijen, të promovoni mësimin, ju promovoni hipokrizin. Ashtë normali kjo më... O! Kali që i desi? O, në ke kapë, tu në ke put. Që një sqyte, e? Po normalë, më pështë... Po që pështë kështë? Po përshama visa përshase, nuk e ditit që heqim në zyshat me i putë në klasë e
me i put në orientim, se as nuk vinë shkollë, as nuk janë të interesum. Më tregati mu që jo pa këshu, jo pa bëhet shu. Tregati mu zanatin. Jo me jo, Zyza, jo me jo. Pepe! Une kisha më tepër se unë një fjalë thash. Po e kisha më tepër gjë. Shiko, Zysh, mos u merr me këto gjëra. Më mirë ndiq lajmet. A? Pse? Dëgjoj visin. Ndiq lajmet se a e ke dëgjuar çka ka thënë kryeministri? Ja. Që rrogat e Zyshave do t'i çojmë 950 euro. 950 euro do t'i çojmë. Kjo që keni ne ju? Po gjithë vetëm ti nuk i shikon. Unë se di kanë. A vesa? Jam të ikë me vrap. Me vrap. Se duhet me njoftu dhe koleget. Njoftoj. Se i kam thonë zhituni në Big Brother që ti manin zonësit në klas. Po duhet me shku teni me i thonë që rroga. Veç, një sekund. Mos ma arra porosin, a? Qa porosin, misush? Pra doksianin, a? Visa? Pra doksianin.